E të zhëtë do të spëstohemi drejtë Kosovës, ku edhe aty në kuvend diskutohet projekt bugjeti vitit 2025, vlerat të cilit është 3.6 miliard euro. Është një bugjet që parashikon rritje të fondeve të mbrojtjes dhe infrastrukturës, nërko që opozita e ka paralajmruar votën kundër. Shkëndrejt për së drejti me Leonita Bajramin, e cila ndjekja dhe seancën, Leonita të përshëndes, ka arsye konkrete të kundërshtive të opozitës, apo jemi në kuadër të asaj që ndosë të paktën edhe në vënde si Shqipëria dhe si Kosova, që kur vjen puna për bugjetin, opozita gjithmonë kundërshton. Ju përshëndesat, e siç ka deklaruar javën e shkuar, opozita nuk do e votoj bugjetin për arsye të shumta. Një ndërto është sepse konsiderohen që nuk përfiton asgjë as qytetarja, as ekonomia e vendit me këtë bugjet, e po ashtu edhe për faktin tjetër që mund të ketë shkelje të ligjeve bazike, do të të vendit, me rritjen e koeficientit, njësisë të koeficientit për rritjen e pagave. Ajo çka duhet të theksohet gjatë kësaj seance është pjesëmarrja e kryeministrit të Kosovës Albin Kurti, i cili kthehet në kuvend, më saktësisht në seancat plenare të kuvendit të Kosovës pas muajsh mungese. Me këtë rast e ka paraqitur edhe buxhetin për vitin 2025. Sipas tij ka rritje të theksuar buxheti i këtij viti krahasuar me vetëm buxhetin e vitit të kaluar. Sipas tij, buxheti për pagat dhe shtesat ka një rritje prej 13.85% krahasuar me vitin e kaluar. Pastaj ka rritje edhe për mallrat dhe shërbimet me 3.2%, për subvencione e transfere me 8.75%, e po ashtu edhe për investime kapitale me 8.3%. Si pas kryeministrit të Kosovës, shifave që i ka prezentuar, a i ka rritje edhe të brutoproduktit vendor, që si pas ti do të kaloj vlerën prej 10 miliard eurosh. Si pas ti, po ashtu që qëndrushmëria ekonomike që ka kryuar qeverisja e ti, ka bërë që të ketë edhe më shumë vende të punës, si shta a i pa e përfunduar e ndë mandatin, janë kryuar 78.000 vendet të reja të punës, e që kanë dikuar po ashtu të jetë edhe ky bugjet. Kryeministri e ka quajtur historik, prej 3.6 miliard eurosh. Po ashtu, kryeministri ka theksuar se ky bugjet do të ndihmoj familjet, e ka quajtur si bugjet për familjen, do të ndihmoj po ashtu edhe arsimin, investimet kapitale, po ashtu edhe mbrojtje. Megjithatë, me këto nuk u shpajtuar opozita, pasi që si pas Mërgim Lushtak, deputetit të Partisë Demokratike të Kosovës, nga ky planifikim bugjetor nuk përfiton askush dhe nuk ndikon në asgjë. Sipas tij, deri më tani është treguar qartë se qeveria aktuale, pra me qeverisje të Albin Kurtit, ka dështuar në çdo realizim të çfarëdo projekti, po edhe të investimeve kapitale. Ndërkohë, Abdullah Holti, nga Lidhja Demokratike e Kosovës, ka thënë se ky bugjet duhet të shihet tranzitor, pasi është bugjeti projektuar i fundit të mandatit të qeverisë aktuale. Sipas tij, në projekt buxhetin e vitit të ardhshëm nuk janë projektuar as pak premtimet e qeverisë Albin Kurtit, ku hyjnë kështu premtimet për arsimin, për mbrojtjen, për investimet kapitale dhe të tjera. Ajo që ka është tekstuar më shumë nga ana e deputetit Hoti është fakti që janë të planifikuara, ishin të planifikuara për këto 4 vite të qeverisës Kurtit, 3 miliard investime kapitale. Megjithatë, sipas shifrave të prezantuara nga Hoti, janë vetëm 1.2 miliard euro që janë jetësuar në projekte apo investime kapitale, ku këtu hynë mungesa ose mos zbatimet e investimeve kapitale në disa projekte kryesore, si që është aeroporti i Gjakovës, rruga për Plav, rruga për Tetov, edhe hekurudha për Durrës, që nuk janë jetësuar atës pak. Si pas Hotit, po ashtu ka kriz makroekonomike që është përkeqësuar, po ashtu nuk ka politika fiskale, ka mungesa dhe të dialogut social, dhe është përkeqësuar si pas Hotit edhe ambienti i të bërit biznes në Kosovë. Një prej barierave kryesore në këtë pik, Hoti e potencoj edhe migrimin e punëtorve. Si pas ti, ka edhe deficit tregtar që është në vjetëve të fundit me i larti ndonjëherë, ka shtrejnëtim të energjisë elektrike, e po ashtu është rritur edhe tatimi. Hoti po ashtu ka kushtuar një pjesë të veçantë dhe shkeljes ligjore që e konsideron se ka ndodhur edhe me ligjin e pagave, marë parasysh që me projekt ligjin për bugjetin që po diskutohet aktualisht, njëni 33 e mundëson lëvizjen e njësisë e koeficienti, gjë që është në kundërshtim me ligjin e pagave. Debati ende është duke vazhduar, me gjithat, si pas deputetve të regjistruar aktualisht në sal, janë vetëm 51 dhe për të kaluar bugjetit duen 61 vota.
Leonida, të falenderoj, ishte Leonida Bajrami në lidhje drejt për drejt nga Prishtina.